Shqiptarët janë të mirëpritur në BE. Në një intervistë ekskluzive për Deutsche Welle, nën kryetarja e grupit parlamentar të CDU-CSU, Katja Leikert, tha se Bundestagu do të vazhdoj të shoqëroj Shqiprinë dhe Maqedoninë e Veriut në rrugën drejt blokut evropian. E pyetur se si duhen kuptuar kushtet e vendosura Shqipërisë, ajo dha këtë shpjegim. Jemi konsultuar shumë gjatë në Bundestag në Gjerman. Për Maqedoninë e Veriut, çështja është relativisht e qartë. Me Shqipërinë, pa dyshim, u morëm shumë më tepër. Ne e dim se situata politike e brendshme nuk është demokratike në kuptimin tonë. Opozita ka braktisur parlamentin, gjykata kushtetuese nuk funksionon. E dim se ka ende probleme me krimin e organizuar dhe trafikun e drogës. Të gjitha këto janë natyrisht gjëra që janë problematike dhe të cilat ne duhet i shikojmë nga afër. Por ne thamë po, sepse donim që t'u jepnim shqiptarve sinjalin nga Bashkimi Evropian se janë të mirëpritur në Europë dhe se ky është drejtimi tyre. Shumë shqiptarë po largohen nga vendi sepse nuk shohin aty perspektivë. Kjo nuk mund të jetë ardhmja e një vendi. Është një vend shumë i bukur dhe ne duam ta shoqërojmë në rrugën e demokratizimit dhe të BE-s. Leikert pati dhe një apel për Partinë Demokratike dhe të gjithë spektrin politik shqiptar. Unë u bë thirrje forcave demokratike në Shqipëri, si atyre të qeverisë ashtu dhe të opozitës që të marrin pjesë në proceset demokratike dhe këtë ta bëjnë jo jashtë parlamentit. Kjo nuk mund të jetë mënyra e dur, është shprehur ajo. Leikert kujtoi se janë 35 kapituj që duhen negociuar dhe shtoi se në Bundestag do ta shoqërojnë këtë proces edhe do të jenë shumë aktivë.